Tirana, si qyteti me numrin më të madh të prekurve nga Covid, pritet të arrijë imunitetin kolektiv në fund të muajit qershor. Mund të themi që në qoftë se ne presupozojmë që tani, ku jemi në Tiranë, mund të kemi rreth 50% të popullatës që janë të prekur nga koronavirusi, kryesisht me infeksion natyral, por edhe ato që janë vaksinuar, atëherë me këtë ritëm presim që në qytetin Tiranës nga fundi i qershorit mund të kemi arritur atë kufirin e imunitetit kolektiv, i cili është llogaritur me treguesit e sotëm të ngjitshmërisë, të transmetueshmërisë së virusit, të varianteve të reja të virusit, do të jetë deri në 80%. Anëtari i Komitetit të Imunizimit, Genc Sulçebe, sqaron se vaksina AstraZeneca është e sigurt dhe procesi i vaksinimit duhet të vazhdojë me ritme sa më të shpejta. Kohët e fundit dolën disa po themi komunikime që ka një rritje të shtuar të problemeve të koagulimit të gjakut të trombeve në individet mbas vaksinës nga AstraZeneca. Por ky numër është në fakt i papërfillshëm. Pra bëhet fjala për një mesatari për rreth 2 ose 2 raste gjysmë në 1 milion banor. Pra në 17 milion banor në të cilët është aplikuar kjo vaksinë deri tani, janë shfaqur jo më tepër se 40 rasteve me probleme të këtyre tromboembolive, pra pikësjeve të gjakut në organizëm. Por a duhet të mbaj mask një qytetar që i ka marrë të dyja dozat e vaksinës? Rekomandimet e fundit nga qendra e sëmundjeve infektive të Shtetit Bashkuare janë që këto njerëz, të cilët kanë dy javë që kanë bërë dozën e dytë, tashmë mund ta heqin maskën dhe të rinë pa mbrojtje afër vetëm me individ të tjerë të cilët gjithashtu e kanë bërë vaksinën. Por duhet ta mbajnë maskën, duhet mbajnë distancimin social fizik me individ të cilët nuk dihet nëse e kanë bërë ose që nuk e kanë bërë. Pra, heqja e maskës duhet bëhet vetëm me individët që dihet që e kanë bërë vaksinën. Nga vaksinimi anti-Covid nuk përjashtohet asnjë kategori, shpjegon Sulçebe. Mjafton që qytetari të jetë në gjendje të mirë dhe të ketë minimalisht një muaj që ka kaluar infeksionin.